Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Ja si të pastroni xhamat vetëm me këtë përzierje. Xhama me njolla, pa pastërti, apo shenjat e duarve të fëmijëve tuaj të vegjël. Harojeni të gjitha këto, sepse me këtë përzierje ato do të shkëlqejnë nga pastërtia. Mund të përgatisni shumë lehtë me këta përbërës që gjenden rreth shtëpisë së tuaj. Me të gjitha ka një kosto të papërfillshme që ju mund të zgjidhni nga probleme më të mëdha dhe më të pesditshme njëkohësisht. Përbërësit që ju duhen për të recetë: 4 litra ujë, 1 gotë uthull dhe bardhë, 2 lugë gjelë niseshte. Përgatitja: miksoni niseshte në një enë të madhe me ujë dhe uthull. Hidheni përsëri në një shishe spray në mënyrë që ta keni gati sa herë t'ju nevojitet. Spërkatni sipërfaqen prej xhami me përzierjen e përgatitur dhe fshijeni me gazetë në mënyrë që të mos mbetet asnjë shenjë. Gjithashtu, mos harroni ta ndani këtë video me miqtë tuaj në mënyrë që të informohen edhe ata rreth kësaj recete.